Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta në prag të festës së pavarësisë ka vlerësuar me çmimin kalor si urdhrit të flamurit klubin e futbollit të flamurtarit. I gjendur në Vlorë Enkas për këtë rast, Meta u shpreh se ky vlerësim jepet me motivacionin për rezultate historike në futbollin shqiptar, veçanërisht në përballjet për Kupat e Europës në sezonin 1986-1987, duke manifestuar vlerat më të mira të sportit ton në arenën ndërkombëtare. Flamurtarët në atë sezon u eliminuan nga Barcelona në Europa League vetëm për shkak të golit në fushë kundërshtare. Në Vlorë ndeshja e parë do të përfundonte me shifrat 1-1, ndërsa sfida e kthimit në Camp Nou u mbyll me porta të paprekura. Kjo skuadër me karakterin e saj, me shpirtin e ekipit, me ndjenjën e krenarisë, vlonjatë dhe kombëtare, për herë të parë bërë një futbol pa komplekse. Luajti si një ekip i barabart me më të barabart. Ndërkohë Meta vlerësoi me titullin e lartë mjeshtër i madh ish futbollistët të flamurtarit Kreshnik Çipi, Rapo Taun, Sokol Kushtën dhe Latif Gjodedajn.